Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëmadhit. O ti që ke nxjerrë në shesh të bukurën. O ti që ke mbuluar të keqen. O ti që nuk ndëshkon për fajet. O ti që nuk e zbulon të mbuluarën. O falës i madh, o mirëfalës, o i gjerë në faljen e mëkateve, o dhënës i mëshirës me të dyja duart, o i ditur i çdo bisede të fshehtë, o qëllimi më i lartë i çdo ankese. Ty nuk të mungon asgjë, e ti nuk ke nevojë për asgjë. O ti që nuk ka zot tjetër përveç teje, ndihmë, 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 na shpëto neve prej zjarrit, o Zot. El Gaus, El Gaus, El Gaus, Khalisna.